Kampioni Europës Izmir Smajla ka vendosur rekord të ri kombëtar në garat e kërcimit së gjati. Në pistën e stadiumit Loro Boriçi në Shkodër, ku po zhvillohet kampionati kombëtar i 81 i atletikës, dita e parë solli rezultate surprizuese. Shkodrani Smajla, që tashmë mbron ngjyrat e klubit të Tiranës, arriti të thyej rekordin e tij personal të vendosur më parë në Elbasan Arena 8 metra e 3 cm dhe në qytetin e tij në kërcimin e tretë arriti në kuotën 8 metra e 11 cm. Ishte një emocion tepër i madh. Në Shkodër kam ndjerë me pa dorë, këtë jam rrit, të kam tash shokët e servitës, ishte një ndën vitën tufi. Objektive rrasë është kapja nërmës olimpike dhe nërmë abëtnorit. Afër rekordit komtar ishin dhe Franco Buraj në garën e vrapimit 400 metrë për meshkuj, si dhe Luisa Gega në 1500 metrë për femra. Për kampionen absolute të Shqipërisë në vitet e fundit, tashmë këto gara janë një formalitet pasi objektivat janë aktivitetet ndërkombëtare. Kampioni kombëtar për mua tani është kthyer thjesht si detyrim për klubin. Unë synimet e mia i kam në garat ndërkombëtare dhe sot thjesht nisë vitje. Aktualisht jam kualifikuar për kampionatin botëror që do të zhvillohet në Doha në fund të muajit shtator në garën e 3000 metrave me pengesa. Sepse unë gatin e kërësore kam 3000 metra me pengesa për 3 vitesh, do të synoj kapin e normës olimpike për Tokyo 2020, që është sigurisht që ëndra çdo sportisti. Kampionati kombëtar i atletikës vazhdon me ditën e dytë, ku krahas konkurrimeve individuale do të shpallen dhe ekipet kampione për femra dhe meshkuj.